Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se erdhët në këtë hapësirë informative. Kam të ftuar në studio mjeshtrin e madh, zotin Ferdinand Samardzhi. Ferdinand, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Zoti Ferdinand, jemi në vigjilje të Krishtlindjes, një fest e cila kremtohet jo vetëm në Shqipëri, por në mbar botën. Qendrat e qyteteve janë dekoruar për të pritur këtë fest kaq të madhe. Është dita e lindjes së Jezu Krishtit, që e presin të gjithë besimtarët, katolik, ortodoks, por edhe më gjerë. Ç'nën kupton kjo ditë për besimtarin? Pikërisht, si sa do jemi në vigjilje të lindjes së Jezusit, në një shpellë, në një kasolë të varfër, të Betlehemit, aty ku ai nuk mund të shihej, pasi Cezari në atë kohë kishte urdhëruar regjistrimin e popullsisë pikërisht nga legjendat e nga tregimet e dietarëve që kishin shkuar në oborrin e mbretit dhe kishin treguar se do të lindte një princ, një mbret, dhe nga Afrika ata kishin filluar regjistrim ku të kapnin dhe të ekzekutonin çdo gjë, çdo fëmijë që lindte. Pikërisht pra në këtë kasolle të varfër, në kasolle të ftohtë që edhe jo simbolizon diçka ftohësin e vetë e kohës të regjimit të mbretit të gjithë, do të linde pra pikërisht princi i pagjes, ai që do të shpëtoj botën nga mëkati, nga do të shpëtoj gjinin njerëzore, një herë për gjithmonë. Pikërisht u thatë jemi vigjile, ne jemi në vigjile tamam në këtë kohë kur të gjithë magët vetë parit, presin që në të kasolle të lind, të shohë një dritë, një dritëse që do të ndryshoj pra gjithë Galilejen. Dhe është pikërisht kjo dritë që do të ndryshoj, jo vetëm Galilejen si skenografi, por do të ndryshoj gjenin njërzore, botë shpirtërore të njërzëve. Do të linë Krishti, principal, gjithë a i që do të përcjellë në mesajin, a i që do të jetoj me gjithë buqet, peshkatarët, me gjithë njërzit, vullnet mirë, të kalidhesh të madhe të kome. Me këta dhe për këta do të lindi Jezusi unë. Me këta dhe për këta, a i do tjetoj dhe do përsil mesajnë e ti unë gjilor, paqë mbi dhe dhe mi gjithë njerëzit mirë ndashje. Pra, Jezusi që do të lindë, do të shpëtoj botë nga mëkati, nga ersira, nga veset, nga mëkatet. Pikërisht a i do të lindë dhe do shkojnë në kryi, do të kryzohet për të shiruar mba në gjeni njerëzore. Pikërisht pra që do të kezë në filë e ti në 25 djetor, 24 djetor në orën 12 ku pritet si në gjithë botën kjo orë fatlume për gjithë njerëzimin, pasi është një orë që është përcaktuar me kalimin e kohëve, pasi do të flasim dhe para historinë e kësaj date, dhe pikërisht pra Jezusi vjen për shpëtuar pra gjeni njerëzore. Jezusi... Samardzhi, po, ju shpjeguat pikërisht sa i përket rrafshit biblik këtë Krishtlindje, shpjeguat si i përket dhe rrafshit social, që duhet jemi më afër njëri tjetërit, shpjeguat gjithashtu dhe një kontur metafizik, duke mos lënë anash edhe një kontur politik të kungjili si pas Mateut apo Markut. Në të njëjtën kohë do doja ndalesha në rrafshin personal, festimi i kësaj Krishtlindjeve, në skutat më të thella të shpirtit të njeriut, çfarë bën lindja e Krishtit, si e e brendëson qytetari apo besimtari lindjen e Krishtit? Gjithë filozofia e lindjes Krishtit është integriteti i rritjes qenjes njerëzore, integriteti i cili duhet të flakë të mposhtë errësirën, botën shpirtërore pra, atë meskinitet që njeriu e ka në gjendjen shoqërore, në ekzistencën e tij, vesin, mëkatin, cmirën, xhelozin, egon, pra të gjitha vese, ai Krishti vjen si një princ shpëtimtar. Ai do të lindë në atë kasolle dhe pikërisht në atë kasolle të varfër, në atë kasolle të ftohtë, ku do të çajë të errësirën, atë mjekullnajën e zemrës. Krishti nuk lindë, ai lindë si një birë i Virgjëres Mari, dhe do të zbresë, do të bëhet njësh me njerëzit. Pikërisht Perëndia për ne tregoi birin e saj të Perëndisë, që ai të jetë pranë njerëzit, të jetë pranë tyre, të marrë me vetë mëkatet, të shpëtojë ata, të qirojë ata nga ego, nga smira, nga xhelozia, por që të ndriçojë shpirtin e tyre, botën e tyre të errësuar. Pikërisht pra, edhe quhet princi i paqes. Ai do të sjellë paqe në zemrat, do të sjellë paqe në dashurinë e gjithë njerëzve mes tyre. Prandaj edhe ai thotë do të jetojmë midis njerëzve, gjithë njerëzve, vullnet mirë të kalidhes madhe. Njerëzit vullnet mirë kalidhes madhe janë ata që do propozohet që do të lindë tek ata Krishti. Do të lindë ai me botën e tij shpirtërore, me paqen që ai kërkon të sjellë një paqe shoqërore, humane, civile, që ai kërkon të ambar, të ambarsë në çdo zemër, në çdo zemër, në çdo shpirt, në çdo mendje, në çdo vizion të çdo njeri, pra që
bota të parafitëroj një Krisht që lind pa mëkate, pra një fëmi të pastër, dhe jem kohët përëndia që mund vinde edhe si strateg, edhe si komandant, edhe si mbret, pikërisht e bi si një foqe të vogël. Është çdo gjë në këtë kasoll, çdo gjë ka filozofinë e saj që Krishti vjen si një fëmijë pa asnjë mëkat, pra ai kërkon botën ta përsos, ta përcjell botën pa mëkat, pra tek gjithë njerëzit. Prandaj vjen si princ i pagjes, vjen si princ shpëtimtar, pra për të shkatarruar atë botë të errët shpirtërore. Atë botë shpirtërore që ajo përvojson në mjetë të se kasole, të ftohtë që përvojson realitetin e kohës, të zymë, të egrë, të botës njërzore, pikërisht pra Krishti vjen me këtë vizion të madhë. Prandaj dhe lindja Krishtit prins një festë të madhë në gjithë botën, dhe prandaj thua dhe në njërë filosofikë, drita ti do në njëshoj gjithë Galilejën, zdo skut të dhe, zdo skajnë të vendeve, zdo skut të zemrës shpirtërore. Pra, kjo ishtë mesajin madhë që CLI, që përcirët mesajin madhë paqë mbi dhejë dhe mbi gjithë njërësit, mirëdashje. Ju e keni ndjekur ndërko fenë dhe keni qenë komentatori saj për një kohë të jetë gjatë në vëndin tonë. Pikërisht ju folët për Betlehemin dhe atë stallën e ftohtë ku lindi biri i Perëndis Jezu Krishti. Dhe ishte pikërisht siç e that mesazhi për një botë të ftohtë. Jetojmë në një botë të ftohtë edhe sot. Pikërisht Krishti prandaj vjen dhe prandaj është një mesazh i madh. Do doja ta aktualizonim. Do të shkonim pikërisht tek kremtimi i Krishtlindjes në vendin tonë. Sipas gjykimit tuaj, cili është mesazhi që mund të kumtojnë krerët fetar ortodoks dhe katolik në këtë datë të shënuar për shqiptarët? Pikërisht me mesazhin e madh të ardhjes të lindjes, pra të princit të pagjes, princit të dashurisë, të Jezu Krishti që lind pranë Betlehem, lidër kryesor në ceremoninë e tyre që do organizohen në 24 dhjetor në katedralën e Shumpalit në kryeqytet, ku do të jetojë ceremoninë e tij kryetari i konferencës i peshënore, shkelqësia e tij Monsignor George Frendo, dhe në katedralën Gjallëja e Krishtit në që të dojtoj ceremonin kryepiskopi i Tiranës në Tursit i Gjithë Shqipërisë për lumturia ti profesor doktor Anasasi, pikërisht ata të përcjellin mesazh të lindjes tek njerëzit, të një dashurie, të një humanizmi, të një bote të pastër, të një shpirt të madh human, do të lind tek ata mesazhi që do të kuptoj jetën si një vizion të më të avancuar, më njeriu do ta përfituroj në një qenie më të lartë, në integritet, do të jetë tamam, ashtu siç thot Jezu që lind, unë jam rruga, jam jeta, jam vërteta, dhe kush do të mbijek mua do të pasoj dhe do të ndriçohet me llambatën time, pra me rrugën time gjithë jetën. Ai domethënë vjen me këtë mesazh dhe liderët këtë mesazh do të përcjellin para gjithë popullit ton, para gjithë vendeve, gjithë vatrave tonë shqiptare, ku dojë që do ndjekin ceremoni që do të transmitohen drejt për drejti në mjetë radio televizion shqiptar dhe radio televizion tuaj. Dhe ky mesaj që madhë pra, që ata do të përcjellin për një paqë, për një dashurit veçantë, për një humanizm të rallë, aqë më tepër në kushtet, kur vendin tonë e plakosi një katastrofe madhe natyrore, kur shumë jetë u lënduan, kur shumë jetë humbën, pra mesajë e tyre shumë shprezënës këtëherë, krishtinet apo kshëndelat, si që në besimin katolik, do të duhet janë të bardha dhe ato këte mesajë do të përcjellin, mesajën e bardhë, shpirtëror të njerëzve që ata të dalin nga SOAS tani, të dalin nga botë, keni optimizëm në vetvete, një vizion të madhë që ky vizion të jetë një vizion jetë shkrues, një vizion që botë atyre të zbardhet, mendimi atyre të ndryqohet, zemrë atyre të bëtë madhështore, humane. Pra, pikërisht, ky do të jetë mesazhi që njerëzit tek ne të ndjen veten në këto kështëndela, të marrë nga vetë këj vizion i madhë i lindjes të Jezu Krishtit pra në Betlehem, dhe këtë përcjellë atë mesazh të madhë që ne po përjetojmë këtë ditë nga katastrofi që përjetuam, dhe vetë mesazhi i tyre është që edhe njerëzit të ndjehen këtu të qetë dhe mos largohen nga vendi. Pra, se gjithë ashtu si thuhet që shqiptarë gjithmonë e kanë parë edhe fenë edhe Zotin si një bashkim, si një identitet, edhe komin e kam parë si një gjë të përbashkët. Pikërisht, mesajji të tyre i Monsignor George Frendos në intervjisin që dha si mesajji të tyre ishte që rinia të mosargohet, pra që me gjithë vështësit, duke pasur, duke marë me vete atë botën që lindë të Krishti, duke marë Krishtin, duke fut në zemrë të tyre, Krishtin që lindë, që do të lindë në 24, si një princ, si një mbret, një princip dashurisë, ata do t'jenë në gjëndë që të kuptojnë vetë realitetin dhe të mposhin atë realitet të egrë,
që sado paradoks që është, përsëri është fuqia e Jezusit që do të lindë në Betlehem, që do të jetë vizioni i tij i madh, do të jetë ai që do t'i kapërcejë këtë vështirësi dhe të gjithë njerëzit do të duke marrë këtë do të jenë më pajdashës që të gjithë do ta shohin veten tamam në atë mesazh të ynor mbi të gjithë njerëzit mirëdashje. Zoti Samardzhito, doja ndaleshim tek një historik i kësaj feste. Doja ndaleshim një herë tek vendi ynë, pastaj të ndaleshim edhe në arenën ndërkombëtare si është festuar ndër shekuj, por pikërisht një herë tek vendi ynë. Ju keni qenë edhe dëshmitar në kohën e komunizmit, kësaj tiranie të errët diktatoriale. Ka patur ndonjë përçapje për tu festuar? Keni njohur dikënd që e festonte Krishtlindjen? Para komunizmit, pas vendosi komunizmi 1924, njerëzit i kremtoni festat në mënyrë madhështore, dinjitoze, shihnin tek ata atë optimizmin e jetës tyre, se vetë pjesëmarrja, përgatitja, se nuk është puna që ne do të presim Krishtlindjet, presim lindjen e Krishtit. Ne, kur vim këtu, ashtu se në Pashë, ashtu se në Krishtlindje, ne jemi para përgatitur shpirtërisht. Në kisha ka gjatë gjithë javëve para përgatitje njerëzit që ta presin lindjen e hyut, birit perëndis, që u vërgjërua, që lindi për Virgjës Mari dhe u bë hyni dhe zbrit në tokë për të marrë me vete pra gjithë mëkatet, që në vetë Perëndia bëri atë në mënyrë, në natyrë njerëzore, pra që ai ishte pranë njerëzve dhe të linte dhe të vdiste për ta, të kryqëzohej për ta, pra pikërisht në këtë kuadër vetë Krishtlindje që pra që vinë, për cilën atë mesazh të madh që njerëzit tek ne, duke marrë pjesë në këtë botë të madhe, në këtë lindje të princit të palës, do të jenë domethënë më prezent, më integritet, do të jenë njerëz më të qëndrueshëm për shoqërinë sot njerëzore, që një njerëzore sa të kërkon që ai të jetë pjesëtar aktiv në evolimin e shoqërisë dhe pikërisht është ky mesazh i madh që sjell sonde Krishti për në poshtë vështirësi, për në poshtë çdo gjë që ne të jemi pjesëtar, qenia jonë me integritet në gjininë e saj njerëzore si një qenie kozmike, pra që është beson tek Krishti që lind sonde, që do të lind pra në Betlehem, do të jetë një mesazh i madh për të gjithë njerëzit në çdo skaj të botës dhe pranaj dhe kremtohet që ne marrim me vete mesazhin e tij tek ne linë gjithë ata që para përgatiten, para presin këtë natë, presin linën e tij, përgatiten dhe në botën e tyre shpirtërore tani linë i Krisht, linë i vizionit i ri, linë një situash një opsion ku konturet e jetës së njeriu rriten, dimensionohen në gjininë e vet njerëzore, pra dhe qenia kozmike që është njeriu kthehet në qenie të vërtet reale që është në tokë. Zoti Samardzhi, po cili është historiku i kësaj feste? Atëherë duhet dinë që njerëzit në ekzistencën e qenies së tyre njerëzore që në kohë më të lashta, kur kishin mungesë informacionin, Krishtlindjen kanë festuar shumë kohë përpara. Ata i kanë kremtuar në mënyrën, forma të ndryshme, sipas vendeve, sipas situash komësive të tyre. Por gjithmonë mesi dimrit ka qenë solstici dimëror, ishte për gjithë gati pothuajse gjithë popujt e botës, ishte ditë kur ata kremtonin dhe i luteshin, adhuroni Perëndin, kuptohet Perëndit pagane, që të krijonte për ata, të largonte sipas tyre ditët egra të zymta të dimrit, të acarta dhe sillnin ditët me diell, ditët e bukura, pra me dritë. Pikërisht skandinavët, europianët i kremtonin këto ditë europianët shumë kohë përpara, pra kanë kremtuar para lindjes së Krishtit. Skandinavët i pritnin festën e fund vitit me disa forma kështu si thua se mënyra e organizimit tyre të festave tyre, sillin etër dhe bi trungje të mëdhej, i venin në oxhakun e tyre, derisa ata të diqeshin, ata kremtonin dhe luteshin dhe adhurojnin Perëndin dhe të ngjitë që shkputeshin nga zjarri, sipas tyre i sillshin fat një shkëndij, ishte një gic apo një viç. Pra ky ishte përfitimi i njerëzve për në atë kohë. Në Gjermani, njerëzit të merroshin nga një Perëndi Odin që ishte, që netët e fund vitit, ajo shëtiste gjithë natën dhe vendoste kush njëri do të jetë dhe kush të zhdukej. Pra kush të kishte mirësi dhe kush të kishte fatin e keq. Ajo i përcaktonte sipas mendimit dhe sipas punës që ata kishin bërë. Njerëzit nga Afrika mbylleshin. Në Romë, ku ishte një dimër më i butë, ata kremtoheshin më butë i dedikojnë Saturnales. Por paganët, para si të gjenezës tonë pra Ilire,
Ata i kremtonin pra shumë kohë përpara dhe në Romakët para Kristian pra kremtonin nuk e njihnin Jezusin, nuk ishte lind për ta akoma, jemi shumë herët në histori dhe ata kremtonin kultin e diellit të pamposhtur. Perëndori Aurel në vitin 324 ndërtoi një tempull të madh në qendër të Romës, ku e ktheu atë si një sistem të fesë zyrtare të vendit. Do të shohin që kisha në këtë kohë, duke pasur madhështinë që gjithë njerëzit lutheshin për lindjen e diellit. Ata do të dedikonin kësaj feste me gjithë mënyrat, do të organizonin në shtëpia tyre ato pemë që ne themi kanë qenë shumë përpara, me element të ndryshëm, me fruta ku simbolizonin mirësinë, me moll, me darda, me gjithë që akoma derivon edhe tek ne edhe në vende të ndryshme kanë qenë ekzistente këto simbole, dhe ata do të krijojnë pasaj atë si thua vazhdimsinë ku do të arrinë që perëndori me origjinë ilire, pra Konstantini, i cili mori pjesë në koncilin e Nikeas në vitin 324, që pranoi të rinin e shpejtë ati biri shpirtit të shejt, ai do të vendosë që tamam pikërisht 25 dhjetorin, që në historinë e njerëzimit ka pas shumë festa që pikërisht kremtohesh 25 dhjetor, unë nuk dua zgjatem këtu, po po them që edhe Buda kishte lindë 25 dhjetor, kur shpirti i shejt kishte zbrit me nënën e Virgjën Maja, pikërisht grekët kremtonin heronin e tyre Adonisin, i cili ishte kishte nga një grua e vdekshme, pra më parë kishin kremtuar Herkulin, që edhe ai kishte lindur nga një nënë e vdekshme, por Adonisi ishte bogës e Romak, pra që njihesh, dhe ai kishte lindur nga një nënë e vdekshme. Pikërisht, edhe kremtimet ishin të ngjashme, edhe mesat merrin pjesë, edhe zbukurimet e pemë ishin të tilla. Pikërisht, perandori Konstantin, i cili quhej si perëndi dhe u quajt inkarnimi i diellit, ai bëri që të gjithë elementë pagan të festimit, pra që bazoheshin në Mithran. Mithra ishte një perëndi që quhesh në atë kohë Zoti, rruga, jeta e vërteta, dhe vetë Mithra ishte biri i Zotit. Dhe po të shikojmë festimet që janë bërë në Persi, në Indi, në kudo në Egjypt, që bazonin tek Mithra, një perëndi vërtet, që kishte lindur nga një nënë e vdekshme, dhe pikërisht ai kishte lindur në një vend, në një shpellë, ashtu si kishte lindur Jezusi. Ajo dhe gjatë gjithë kohës merrsh pjesë, organizoheshin festa, pra këto mesha, dhe kishte një periudhë 40 ditore që pikërisht kremtimi i Pashkëve që ishte në këtë periudhë 40 ditore. Pra, jemi në analogji të ngjashme me para historinë që Konstantini, jo më kot, diti të gërshetoj shumë një elementet pagan me elementet e krishtërim bashkohor. Dhe Mithra kishe lindur me një qinj në krah, ashtu si Jezusi. Pra, edhe dita e diel, që quaj dita e Zotit, pra ishte i ditë e tjilë. Pra, kisha akuporoj, pra, atë datë që ishte më një orë gjithë botë, 25 dhjetori, ku kishin lindur çdo nga këto perëndit, ajo akuporoj pasi ishte më një orë gjithë botë dhe e ktheu me një akt zyrtar, ajo e ktheu e pagëzoi në një ditë të krishterë dhe quajti ditën e lindjes së Jezusit. Por vetë Michel Grant thot edhe në enciklopedinë botërore, dita e lindjes së Jezusit nuk është përcaktuar, për vetë faktin se barit ishin fushave dhe në atë kohë kur siç thuhet 25 dhjetor të lindjes së Krishti ishte acar në atë sipas kushte gjeografike, pozitës pra ishte pamundur, pra ai inkorporoi këtë datë për vetë atë fuqinë madh që kishte këtë datë për hapin e saj dhe e bëri që Krishtinë sot të jenë të vendosen datën 25 dhjetor. Po, pikërisht, por ne e bashkëshoqërojmë Krishtlindjen edhe me Babadimir, apo Babagjyshin e vitit 3. Pse ndodh ky bashkëshoqërim me këtë figurë i Krishtlindjes? Atëherë, gjithë enciklopedit e popujt e botës e pranojnë në forma të ndryshme Babagjysh, Babadimir, e kanë emrat si mas vendeve italian, por ai që dominon sot është që quhet personazhi Santa Claus, që është një personazh real që ka jetuar, pavarësisht ai u kthye si një legjend për vetë misionin e madh që bëri që ai përcolli një mesazh të madh të një dashurie të veçantë tek njerëzit dhe pikërisht e arriti ta bëj pikërisht në kohën e Krishtlindjeve. Ai është një personazh real që ka jetuar në shekullin e 4, ishte nga rrithi nga një familje e pasur, u bë një peshkop i mirës, vesh rrobën e kuqe të episkopit dhe duke qenë se ai pra kishte si mision dashurinë njerëzore, në gjinin njerëzore,
ai është njohur udhtimi i tij nga Mira deri në Holland, kur ai më slidhën me drerët, shkonte rrugës dhe takonte fëmijë, pyeste prindër, po qëse fëmia e tij ishte sillur mirë, ai të dhuratë në të kund, ai dhe i godiste me shkop. Por filozofia e Santa Clausit e Baba Gjyqit është e tillë kur ai duke utuar siç thuhet gjithë së vetit, është e njohur që ai hynte nga xhaku, që do të thotë që në një rrugë kur ky pa një dritës të ishte ndezur, a i hodhi nga u gjaku një qesën flori, dhe mësoj e ty që një baba që ishte i mirë, nuk ishte mundësi të martonë dhe tre vajzat, hodhi qesën e parë, hodhi dytën, dhe mësoj që a i kishte dhe një të tretë, dhe a i pasaj duke qenë se gjithë, derën e gjithë i mbyllë, a i hyrë nga u gjaku dhe dhëroj, pra dhe kjo dhurata është dhe më thënë se ka një filozofi, dhe pikërisht filozofia saj është të qenë pranë njerëzve që janë në nevojë, në dhimbje, në atë situatë, në botën e tyre që ndjeja e për të qenit afër të një tjetëri, kontribon për atë që përcjellin gjithë besimet, gjithë vizionet e gjithë njerëzve që duhet sot që në komet lashta pra dashurin njerëzore në gjenitetin e njerëzis që duhet jetë, a ju këtë duhet përqoj botën shpirtërore, pikërisht Santa Clausi, këtë përvejson, dhurata është një qenje pra ndime e një riu, një fëmije që në botën e përpashme dhe sot me fëmijit e në ta që përfeterojnë ardhje njerëzimit, ekskluzitetin e jetës njerëzore, më mirë se kushdo. Zuzi Samardzhi, ishte kënaqësi që të kisha në studio në Ora Newsit. Unë falenderoj.